provat test. 1, 2, 3, check. 1, 2, 3. Çuna goca, nisim për 1 minutë. Çuna dhe goca, ju lutem, nisim për 1 minutë. Mirëdita të nderuar këshilltar, hapim mbledhjen e Këshillit Bashkiak të datës 9 shtator, ora 4:25. Në mbledhjen e sotme kemi 8 pika në rendin e ditës dhe 1 pikë shtesë, si më poshtë vijon. Pika parë, projekt vendim për miratimin e familjeve aplikuese që përfitojnë nga programi blok ndihmës ekonomike deri në 6% nga fondi kushtzuar dhe nga buxheti i Bashkisë Tiranë për periudhën 1 deri në 31 korrik 2025. Pika e dytë, projekt vendim për trajtimin me subvencionin e qiras të disa familjeve në nevojë që nuk mund përballojnë qiran e tregut lirë. Pika e tretë, projekt vendim për miratimin e listave të përfituesve të programeve të procesit të rindërtimit. Pika 4, projekt vendim për dhënien e ndihmës financiare për subjektet që kanë mësuar dëme ndërtimore dhe në orendi pajisje elektroshtëpiake si pasojë e rënies së zjarrit e përmbytjeve në banesa. Pika 5, projekt vendim për një shtesë në vendimin numër 43 datë 10/6/2025 të Këshillit Bashkiak për miratimin e familjeve që përfitojnë nga programi social, subvencionimi interesave të kredisë financuar me fondet e buxhetit shtetit në Bashkinë e Tiranës të rishikuar. Pika 6, projekt vendim për miratimin e planit social 2025-2027 për Bashkinë Tiranë. Pika 7, projekt vendim për emërtimin rrugë Vegim Xhani. Pika 8, projekt vendim për miratimin e fazës së 2 të programit buxhetor afatmesëm 2026-2028 të Bashkisë Tiranë, faza teknike. Dhe pika shtesë, pika 9, projekt vendim për miratimin e marrëveshjes për krijimin e personit juridik si subjekti kompetencave të përbashkëta midis njësive të vetëqeverisjes vendore dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë për rritjen e kapaciteteve qeverisjes vendore, Akademia e Trajnimit të Njësive të Vetëqeverisjes Vendore të Shqipërisë, Talga. Hedhim për votim rendin e ditës, kush është pro? Tare për rendin e ditës. Para se ta votoni, lutem. Para se ta votoni, duhet. Ju lutem, vazhdojmë përputhje me rregulloren. Përputhje me rregulloren për fjala shkon për jo përputhje për rregulloren. Në detyrë për prezantuar aktet. Jo, për procedurë sipas rregullores. Së pari një zonja kryetare kur hidhin rendin e ditës, merrni edhe propozime të tjera nëse ka, se kështu bëhet. Siç e keni shtuar pikën tuaj, mund të ketë pika të tjera shtesë propozuara nga këshilltar të tjerë, të cilët hidhen në votim. Marrin apo s'marrin vendimarrjen pozitive të ti Këshilli është në dorën e Këshillit. Ju keni për detyrë të merrni ato. Pse e them dëgjë? Pse e them dëgjë? Sepse sot do të kishit disa pika shtesë në rendin e ditës zonja kryetare. Duke përfituar nga fakti që kemi dhe kryetare në detyrë, duke marrë dhe fakti që kemi tashmë ditën e dieshme ka filluar zyrtarisht edhe viti ri shkollor, ne sot do të bëni një diskutim për sa i përket situatës, gjendjes të arsimit para universitar në Bashkinë e Tiranës. Do diskutonin problematika, çfarë kemi arritur në gjatë vitit fundit, ku kemi ecur mirë, ku s'kemi ecur mirë, ku kanë çaluar gjërat, ku kanë ecur mirë gjërat. Diskutimi i cili duhet bërë sot, nuk do të bërë në asnjë moment tjetër, ka filluar viti ri shkollor ditën e dieshme dhe çdo familjar për hir të fëmijëve të tyre, të cilat gjëja më shenjtë besoj çdo prindi, duhet të di nga ky Këshill Bashkiak mbi gjendjen aktuale dhe çfarë vizioni ka kjo bashki për sa i përket sektorit të arsimit parauniversitar. Dhe kjo gjë do të futet në renditës. Pikë tjetër që do të futet në renditës është ai detyrimi zonja kryetare e Këshillit dhe zonja nderuar e komanduar në kryet Bashkisë Tiranës, është detyrimi juaj zonjë që çdo 6 muaj mbas ligjit të financat vendore do të vini të raportoni mbi situatën financiare të Bashkisë Tiranës.
Keni 8 muaj detyrë tashmë në mos gaboj. Po mbushin jeni muajin e 8. Nuk keni raportuar ende as edhe një sekond. Është detyrim i ligjit për financat vendore që ju të raportoni në nivel 6 mujor. Ju a kam ngritur të çështje edhe mbledhjen e kaluar. Edhe Luan mos u mërzit Luan. Luan do flas edhe për pensionistët. Do e kam pikën e ditës, mos ke merak. Do flas edhe për pensionistët, kam rendite, mos ke merak. Atëherë, për sa i përket ti detyrimi zonja kryetare, e ka ngritur gjatë 4 mbledhjeve të fundit. Gjithmonë, po flas me kryetaren. Gjithmonë keni tundur kokën, pasherë nuk keni ardhur të vini këtu dhe të fusni rendite raportimin e situatës 6 mujore, mbi të ardhurat dhe shpenzimet e Bashkisë Tiranës, që është detyrim ligjor, e përsëris edhe një herë, i ardhur nga ligji për financat vendore. Tjetër, për sa i përket, ne sot do të diskutonte ky këshill sot, të mbaroj të lutem. Ky këshill sot zonja kryetare do të diskutoj mbi çfarë të mirash dhe të këqijash solli ky aksion i famshëm i lirimit të hapësirave publike, i cili po bëri disa gjëra të mira, po ka bërë disa dëme të paimagjinueshme. Dhe ky këshill është i detyruar të diskutojë. Të lutem mos më të prit. Ta mbaro 2 minuta punë. 2 minuta zonja kryetare mos më të prisni lutem. Jo, nuk e kuptuat asgjë. S'keni kuptuar asgjë. Për sa do vazhdoj të flas derisa ta kryej lutem fjalën time për rendin e ditës. Dhe do të ishte në rendin e ditës diskutimi se çfarë ka ndodhur këtu në Bashkinë e Tiranës dhe si është të mundur që ende nuk guxoni dhe përsëris ende nuk guxoni të jeni futur lagje ka më ndryshmet. I keni rënë dhe subjekti keni dhënë juve leje. Ama nuk guxoni të futeni në blok, i cili është i kasapan e vërtet. Ditë që do futeni në blok, atëherë po, hajde flisi për lirim hapësirash publike. Dhe e fundit fare kemi një dakordsi të 3 muajve më parë me kryetarin e grupit Partisë Socialiste për të ngritur Komisionin e Kontrollit Brendshëm Financiar. Zoti Saljani, ky komision nuk mund të zvaritet më. Kemi rënë dakord që para 3 mbledhjesh, komisioni me përbërjen 5 antar, 3 të mazhorancës dhe 2 të opozitës, 2 antar të opozitës ju janë propozuar, ju lutem merrni masat që maksimumi brenda mbledhjes së ardhshme, ky komision të jetë funksional. Komisioni e përsëris do ta përsërisë gjithmonë. Ka një detyrë sipas rregullores, monitorimin, auditimin dhe kontrollin e çdo zëri. Dakord, rendi ditës është votuar dhe tani po merrni kohë, e kuptuam zotë Eliti, tani do vazhdojmë të diskutojmë dhe të parashtrohen pika mbi rendin e ditës, dakord? Do të japim fjalën zonjës Ristani për të dëgjuar më shumë mbi problematikat e qytetit mbas të rendit ditës. Po. E kuptuam. Kaq, ju lutem do të japim fjalën, nuk kemi ardhur këtu të dëgjojmë vetëm ju, zotit Eliti, kemi ardhur të dëgjojmë edhe nga përfaqësuesit e bashkisë. Dakord? Zonja Ristani, fjala është për ju të parashtroni mbi rendin e ditës. Gjitha gjërat që keni ngritur jam e gatshme, sepse raporti financiar ka shkuar të gjithë ju të nderuar Zonja Ristani, fjala është për ju. Të nderuar anëtar të Këshillit Bashkiak, për informacionin tuaj dhe përpara se filloj fjalën. Dakord për numrin e komisionit, ta zgjidhim këtu mos. 14/8/2025, sipas ligjit është raportuar, është dërguar raporti financiar, më vjen keq që ju nuk i lexoni aktet, i firmosur nga unë dhe me numër protokolli 28499. Mua vjen keq që nuk njeh ligjin e nderuar. Është edhe gjë fare vish po flasun. Është ligji për financat vendore. Është shkruar e zeza në të bardhë. Në përgjigjen e kërkesave që keni bërë vazhdimisht për raportimet financiare, patjetër, në qoftë se ju vetë do të ishit pasur seancën e 14/8/2025, unë mund t'ja bëj këtë raport pikërisht. Ky është raportimi i gushtit, raporti është dërguar tek ju në datë 14/8/2025. Është dërguar në datën 14/8/2025 raporti plot financiar për realizimin e shpenzimeve të Bashkisë Tiranë dhe të gjithë situata financiare. Por, me kërkesën tuaj dhe në respekt të kërkesës tuaj, të cilën për të vërtetës e çmoj shumë, pasi asnjë bisedë këtu nuk është më rëndësishme për këtë këshill të nderuar se sa menaxhimi i fondeve publike të Bashkisë Tiranë,
Në projektvendimin për tavan buxhetore që ju paraqitet, që është skeleti i hartimit buxhetit të Bashkisë Tiranë, përveç se ju është dhënë një informacion ekstra enkas për ju dhe në përgjigje të zotit Ali Mehmeti që nuk është sot, të cilët ja përtova gjithashtu mbledhjen e fundit, kam nxjerr për ju disa nga çështjet më kryesore për mos realizimin e disa prej zërave të cilat juve ju shqetësonin dhe qytetarëve të Tiranës do t'ju shqetësohet. Kështu që përveç raportimit formal që kam paraqitur për ju, kam nxjerr edhe çështje të tjera të cilat ju keni të drejtën të informoheni për shkak të mos realizimit buxhetit. Nëse më jepni kohën të kaloj natë pas, atëherë do e çmoj shumë. Faleminderit. Për të filluar dhe për të filluar së mbari, do uroj gjithëve një sezon të mbar të këtij institucioni shumë nderuar. Zonja kryetare, shumë faleminderit për hapjen e kësaj seance dhe për mundësinë që na jepni për të pjekur dhe për të diskutuar çështje që janë shumë të rëndësishme përveç agjendës individuale personale që ka gjithë secili. Ju uroj gjithëve një vit të mbar shkollor. Shkolla në fakt është në fokusin e Bashkisë Tiranës, siç janë dhe politikat e arsimit, është shumë e drejtë të diskutojmë për to, një raport i shkurtër mbi çfarë kemi bërë për atë që është pjesë e kompetencave të Bashkisë Tiranës, gjatë gjithë këtij viti apo më saktë në gjithë të periudhën e pushimeve, për ata nga që ka qenë me pushime, është ndërhyrë në të gjitha objektet shkollore që kam pasur nevojë për ndërhyrje përveç atyre që janë në rekonstruksion apo janë në ndërtim e sipër. Në këtë vit shkollor vetëm do të kemi 7 objekte të reja arsimore të cilat do të hapen, ndërkohë që të gjitha ato që janë ekzistuese apo janë hapura përveç shkollave që janë ndërtuar me programin e partneritetit privat-publik, ku mirëmbajtja bëhet nga zhvilluesi, është ndërhyrë në disa në ndërhyrje më të mëdha, në disa në ndërhyrje thjesht mirëmbajtje, por të gjitha objektet janë prekur me dorë nga drejtoria respektive. Unë do t'ju uroj gjithë suksese atyre që kanë fëmijë në moshë shkolle, por edhe atyre që janë të angazhuar në sistemin arsimor. Ju garantoj që jemi të gjithë të impenjuar që për sa i përket të gjitha detyrat funksionale të pushtetit lokal dhe asaj pjese që Bashkia e Tiranës mbulon që ka të bëjë me infrastrukturën kryesisht dhe me mjediset sportive apo mjediset multifunksionale, që janë të shumta në shkollat së mos ato të reja, ne kemi impenjim maksimal duke angazhuar fëmijët, jo vetëm gjatë orëve të shkollës, por edhe pas tyre. Një program tjetër të cilin e kemi me shumë dëshirë është ai sigurisë së fëmijëve në gjatë orareve të shkollës, daljes dhe hyrjes në oraret e shkollës, dhe për këtë kemi testuar tani më në disa prej shkollave të kryeqytetit, më e fundit ajo shkolla Kosova, ku ne zgjerojmë perimetrin e sigurisë së qarkullimit të fëmijëve në këmbë apo me biçikletë përtej thjesht oborit të shkollës, në mënyrë që në hyrjet e daljet jetë lehtësuar lëvizja jo vetëm për ata që vendosin që të mos marrin mjetin, por dhe për ata që sillen në shkollë nga prindrit me mjete personale, perimetri i ndalimit të jetë më i gjerë dhe mundësia e aksesit dhe të evitojmë bllokimet e trafikut në ato hapësira, sidomos në qendër të qytetit. Ky program, posaçërisht ai i shkollës Kosova ka qenë financuar nga programi i Bloombergut, por me punën fizike të ndërmarrjeve të Bashkisë Tiranë, por me fondet e Bashkisë dhe me projektet tona lokale do të vazhdojmë në 20 shkolla të tilla për gjatë këtij viti, duke bërë dhe qarkullimin e fëmijëve në për shkolla më të sigurt. Qëllimi në qytet është që shkollat të jetë sa më afër vendit të banimit dhe regjistrimet e shkollave, dhe kjo është politikë ndjekur, qoftë me Ministrin e Arsimit, qoftë edhe me thirrjet tona, të bëhen sa më pranë banesës. Është jo vetëm e rëndësishme për prindrit, për lehtësim, për logjistik, por edhe për zhvillimin e rritjes së fëmijës. Më lejoni të ndaj gjithashtu me ju dhe të raportoj për ju disa çështje që kanë qenë problematike që nga hera fundit që jemi takuar dhe t'ju informoj se si ato janë përballuar dhe posaçërisht po e nis nga 2 ditët e fundit apo më saktë fundjava e fundit e gushtit, ku përballem me një stuhi shumë të fuqishme që